Maqedonia e Veriut dje ka regjistruar numrin më të lartë të infektuarve me COVID-19 që nga fillimi I pandemisë. Nga 3.398 testet të kryera, 1.406 pacient kanë rezultuar pozitiv, apo 41% të testuarve. Ministri e Shëndetësisë regjistroi edhe 21 viktima, ndërsa Instituti I Shëndetit Publik raportoi për 937 persona të shëruar. Gostivari mbetet ndër qytetet në të cilët transmetimi I virusit është në rritje të vazhdueshme si pasojë e vatrave jashtë kontrollit. Numri I infektuarve të rinj gjatë ditës së djeshme ishte 84, 23 ishin të shëruar dhe 1 I vdekur. Nga reparti infektiv në Gostivar njoftojnë se për momentin janë gjithsej 50 pacientë të hospitalizuar, prej të cilëve disa janë në oksigjenoterapi dhe të tjerët në gjendje mesatarisht të rëndë shëndetësore. Nga mungesa e kapaciteteve pranuese, një numër I konsiderueshëm I pacientëve shkojnë në repart vetëm për të marrë terapinë ditore dhe kthehen në shtëpi. Kështu bën të ditur doktor Ratko Naumovski, udhëheqës I repartit infektiv në Gostivar. Momentalmente prepolno, udhëlenia të prepolno. Reparti është I stërmbushur, kemi disa pacientë që janë oksigjenoterapi, të tjerët janë në gjendje mesatarisht të rëndë. Reparti infektiv është mbushur tërësisht dhe pjesa tjetër janë të ndarë në repartin internistik dhe tek dializa. Rastet më të leta I trajtojmë dhe pasi e marrin terapinë shkojnë në shtëpi, për të u kthyer sërish këtu për terapinë e radhës. Pra, gjithsej të hospitalizuar janë 50 pacientë. Nuk kemi mundësi as në Shkup t'i dërgojmë pacientët sepse dhe atje kapacitetet janë të stërmbushura. Përsa I përket moshës, pjesa më e madhe pacientëve është mbi 60 vjeç. Ai apelon që qytetarët të përmbahen masave mbrojtëse, ndërsa konsideron se edhe shtërngimi I masave do të mund t'i ndihmonte përmirësimit të situatës së përkeqësuar epidemiologjike në këtë vend. Ai apelon që qytetarët të përmbahen masave mbrojtëse, ndërsa konsideron se edhe shtërngimi I masave do të mund t'i ndihmonte përmirësimit të situatës epidemiologjike. Un apeloj që qytetarët të përmbahen masave, të mbajnë distancë, maska dhe higjienë personale. Në këtë formë, jo vetëm që mbrojnë vetveten, por edhe gjithë të tjerët që mund të jenë në kontakt me ne. Un shikoj se populata nuk ju përmbahet masave. Institucionet kompetente po shqyrtojnë mundësinë për masa të reja më të përforcuara dhe un besoj se është e nevojshme, edhe ato duhet të vendosen në përdorim. Ndryshe, shërbimi laboratorik pranë shtëpisë së shëndetit në Gostivar ka filluar edhe me testimet e shpejta për identifikimin e koronavirusit. Rezultatet e testit të shpejt merren për më pak se gjysmore. Terminet për testet e shpejta bëhen nga mjeku am në bazë të shërbimit termini im. Qëllimi I testimeve të shpejta është që në fazë fillestare të bëhet dallimi I pacientëve të prekur nga viruset e stinës dhe ftohjet e ndryshme, si dhe pacientëve të prekur nga koronavirusi.